Ish drejtuesi i krimeve të rënda Besim Hajder Mata i ka kaluar vettingun duke u konfirmuar në detyrë nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit. Trupa e KPK-s vendosi gjithashtu edhe transferimin e dosjes për pretendimin e shkeljeve disiplinore. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka konfirmuar në detyrë prokurorin e krimeve të rënda Besim Hajder Mataj, po ashtu KPK-ja vendosi transferimin e dosjes që i përket çështjes penale numër 129 në vitin 2010 pranë organit kompetent për respektimin e shkaqeve që mund të bëjnë shkelje disiplinore. Vendimi i KPK-s i njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhguesit ndërkombëtar, të cilët mund të bëjnë edhe ankimim në KPA. Prokurori doli pastër në tre kriteret, ndërkohë që në adresë të tij ishin depozituar tre denoncime të cilat sipas Komisionit të Pavarur të Kualifikimit nuk ishin verifikuar si të sakta dhe të vërteta. Në lidhje me pasurinë, sipas KPK-s ka rezultuar se Hajder Mataj ka dy depozita bankare, një me 5 milion dhe një tjetër me vlerën 1 milion, të cilat e kanë burimin nga kursimet e pagës për vitit 1997 deri në vitin 2016, të cilat sipas komisionit përputhen me deklarimet e tij. Në llogaritë të prokurorit ishin dhe dy shuma parash prej 6000 eurosh dhe 4000 poundësh të dërguara nga i vëllai me banim në Angli. Komisioni Pavarur i Kualifikimit deklaron se pas verifikimit ka rezultuar se i vëllai figuron me punësim të lishëm në Angli, duke i quajtur dhuratë të justifikuar. Në lidhje me figurën, DISK ka sjellë një raport ku thuhet se Hajder Mata është i përshtatshëm për të vazhduar detyrën. Sipas verifikimeve, rezulton se prokurori nuk ka kontakte me persona të papërshtatshëm, por komisioni i pavarur i kualifikimit sqaroi se pranë ONM-s kanë ardhur tre denoncime anonime mbi prokurorin. Tre denoncuesit pretendojnë se Hajder Mataj ka lidhje me personat me inicialet ML, VH, persona të skeduar për trafik të lëndëve narkotike. Po ashtu, në denoncimin e pretenduar se Hajder Mataj pushonte e transferonte çështjet nga krimet e rënda tek prokuroria e rrethit kundrejt pagesave. Në çështjen Babale, ai është marrë në hetim për shpordërim detyre, ndërsa pretendohet se ka pasuri të fsheta. Po ashtu, në denoncim, Hajder Mataj akuzohet se ka transferuar nga krimet e rënda për në prokurorinë e rrethit dosjen e 12 tonëve hashash të kapur në përmet.